Tërmetet në Shqipëri janë reaktivizuar pas një periudhe qetësia. Vetëm këtë javë, territori i vendit është goditur nga mbi 18 tërmeta. Lëkundjet e fundit me magnitud 2.4 dhe 2.7 të shkallës Richter janë regjistruar mëngjesin e së mërkurës në qytetin e Kuksit, ndërsa intensitet më të lartë, magnitud 3.2 të shkallës Richter, kishte ai regjistruar një ditë më parë, rreth 7 km larg Gjirokastrës. Sismologët analizojnë situatën dhe shprehen. Nuk përjashtohet asnjëherë mundësia e ndodhjes një tërmeti me magnitud të madhe, por nisëm nga aktiviteti konkret, duke se këto janë tërmetet të grupuara në një zonë caktuar dhe ne po presim, kemi një alert për zonën në fjalë. Këto janë tërmete të ndara, do të shpërndara në gjithë territorin e vendit. Nëse deri tani kemi dëgjuar të flitet kryesisht për aspekte negativ të lëkundjeve të tilla, sismologët shpjegojnë se kanë dhe një anë pozitive. Në rastet caktuara, ndodhja e aktivitetit sporadik mikrotërmetor bën të mundur që në zonat caktuara të kemi çlirim të energjisë sismike dhe kjo e relakson zonën. Pra aty janë me kohën janë akumuluar sforcime për shkak të lëvizjeve që ne i dim të pllakave tektonike në rajon dhe që normalisht dhe në territorin e vendit tonë duke qenë se është i frakturuar me thyre tektonike aktive, akumulohen këto lloje sforcimesh. Atëherë në zonat caktuara shlirohet energjia dhe kjo bën të mundur që të parandaloj le të themi në një kohë sa të afërt një ngjarje të moderuar e cila mund të jetë më me impakt. Ky pas aktivitet mikrotërmetor në zonën e Korçës kryesisht që ka qenë më intensiv. Në zonat e tjera pasaj ka qenë krejt sporadik, në zonën e Elbasanit, në zonën e Kuksit. Në varësi të shpërndarjes në hapësirë, në kohë dhe ritmi të tërmeteve, specialistët formojnë pritshmëritë për situatën, megjithatë përsërisin se tërmetet nuk mund të parashikohen.